Druta prere të stivosur në mes të pyllit. Pem të prere gati për të coptuar dhe transportuar, në orare kur mund t'i fshishin policisë apo kontroleve. Këto janë pamjet e regjistruara, nga monitorimi me dronë në pyllin ceka e Xhikajve në Dibër. Madje kamera ka kapur dhe momentin kur 4 persona në mënyrë të palishme vazhdonin punën duke prerë në mënyrë të palishme pemët, duke shkaktuar një dëm të madh mjedisor. Në deklaratën për mediat, thuhet se autorët janë E. Gjoni, 40 vjeç, Sh. Xhika, 64 vjeç, A. Gjoni, 67 vjeç dhe M. Xhika, 68 vjeç. Më tepër thuhet se ata u ndaluan duke prerë lëndë rusore në mënyrë të palishme, të cilat më pas i grumbullonin brenda në pyll me qëllim fshehjen e tyre. Në kërkim është shpallur dhe një person i tretë, S.T. 38 vjeç, banues në Tiranë, bashkëpunëtor në aktivitetin që kryenin të proceduarit. Tashmë prokuroria do të vazhdojë hetimet ndaj tyre.